kjo pandemi kohë me kalu. Edhe punat që kanë bërë mjekët në gjitha nivellet, jo veç mjekët, po edhe policët, edhe mësust online, edhe bukpjekësat, edhe çdo njeri që ka kontribu, çdo njeri kontribuan këtë situatë, dhe më thonë, harruhen, kanë më harru, mirë po ti, që dhja i majeria, unë me vetës, në falë që më thamë ti. Dy vjetë majerisë ti. Po, dy vjetë dhe, po më shamë të thonë ti, ti të majtë pikën, që 10 veta, 20 veta, jo, para luftës, do, që i ki posë do sputa, do i bashkë. Me skeqe, me kretë, po. Edhe i ki mojtë gjollë këtë popull, sepse mas shumë ti ka nevoj për qetsim, për relax, po jo veç këto. Edhe të kisha këshilu, normal që do është mi posë dhe politikanë ka njëherë, po ma te e për mi kushturën si artit, kulturës, historisë, muzikantave, shkenstarve që Kosova ka me bullik. Ka. Kur ma shumë Kosova s'ka pas njerëz zëtë? Kur? Ka. Që kanë kryu në top universitetet botnore. Një ndërta dhe ju jeni doktor. Unë e konë kryu në Prishtinë. Specializimin zake, disa punimin e për Amerikën, Karolina... Po, e kumë po, dy njën. Okej. Mirë po, ka plotëri të cilët janë potenciali jashtë zakonshëm. Edhe janë gatshëm me kontribu për këtë qëtetë, sepse borgjën që aki atë dhejot një, prindve dy, su një leon kur ato. Ato njerës duhet mi afru se ato janë gatshëm, ato janë në pull position, ato veç presin, hajde.